Kosova po ndërtohet me hapa të shpejtë dhe pa dyshim pjesë e këtij ndërtimi është edhe Altrade. Altrade është sot një nga kompanitë më të besueshme dhe më të suksesshme në sektorin e ndërtimit në Kosovë. Me vite përvojë në industrinë e ndërtimit, kompania është sinonim i cilësisë, profesionalizmit dhe zhvillimit të projekteve moderne të banimit. Një nga projektet moderne të realizuara nga Altrade është Drenasi Residence, që ofron cilësi të lartë ndërtimi, komoditet dhe një ambient të qetë për jetesë. Pas suksesit në sektor tjerë në Drenas, Altrade vazhdon të zgjeroj vizionin e saj në Fushë Kosovë, komplekset Linda Bresje dhe projektet Linda 20, 21, 22 dhe 23 po pozicionohen si zgjedhje ideale për ata që kërkojnë qasje të shpejt drejt Prishtinës dhe dalje direkte në autostradë, duke shmangur ngarkesën urbane dhe duke ofruar një stil jetese më të qetë dhe më praktik. Ndërsa në Prishtinë, Linda Premium Residence ju fton të përjetoni një standard të ri jetese, eleganca dhe cilësia e lartë janë të pranishme në çdo detaj. Altrade, duke ndërtuar më shumë se objekte, po ndërton besim, cilësi dhe hapësira ku fillojnë histori të reja të jetës. Sepse ky është synimi i kompanisë, i shprehur edhe përmes sloganit të saj, "Së bashku jemi të lumtur."